Bağcılar'da Meda! Faleminderit, faleminderit. Güzel, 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 güzel. Güzel, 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 güzel. Meda! Nasıl güldürdü? Ben de Hüsnü Lord orkestrada, ben de güzeldi de honda çok çok para sende, honda güzeldi mine, sen de bir iki osellarda bir onu olsundu. Çok onu olsunuz, synthesizer'da hondası hem müzika honduruzlama de ben. Ben de sen de. Honda güzeldi darda. Po, shiko, ju jeni një popull ma i madh se na, jeni një popull i madh dhe normal që keni kushte me i pagu muzikantat, na nuk kem kushte me i mbledh ka 16-20 muzikanta sikur ju, kështu që sa i përket hajnis, që e thatë, mu po m'vjen shumë keq, po jo na keni sëndu 500 vjetë o veç neve, po shumë venet ndryshme të Evropës edhe Ballkanin, Osmanlit kur kanë qenë në atë kohë, do me thënë e dimi të gjithë, kështu që na nuk kemi ditë me vjedh, na hajnin e kemi mësu prej juve. Güzeli de.